shtimet, studimet që bëhen për sismologjin, për gjeologjin e tjera. Në të ardhmen të zbatohen kodet evropiane, gjitha këto që janë përmendur dhe janë debatuar shumë në përmedia. Sigur studimet për këtë ekzistojnë, qoftë në pikpamja sismologjike apo gjeologjike, dhe vlerësoj që këtë detyrë mund ta marrë Akademia e Shkencave, sepse ka shumë iniciativa, ne jemi gati të luajmë rolin e koordinatorit, pra organizuesit, ma dje të ngrëmë dhe në strukturë pra nesh të përkohshme, ndërkohë kemi konsultuar edhe me Fakultetin Përkatës, Institutin, jemi konsultuar edhe me qëndrat dhe akademitë rajonale, për të bërë qoftë dhe një konferencë rajonale për këtë çështje. Por kryesoria është pikërisht që të saksohen harta sismologjike që do përdoren për të ardhmen, për ndërtimet, jo vetëm këto që lidhen me rindërtimin tani, por me tërë perspektivën, sepse Shqipëria rezulton, do më thënë, që është një zonë me mesatare sismologjike, por me gjithatë me një risk të lartë, pra si që është zonë e Durrësit, është zonë e Korçës, është zonë e Shkodra, Vlora, pra në tërsi janë disa vatra, ku rrezikshmëria është deri në 9 ball, pra si tërmeti që Sapora. Kështu që për të tëra këto që në perspektivë, domethënë, mos të ndodhemi para befasive të tilla në aspektin e përgjithshëm, sigurisht janë deficite të viteve të tëra, vlerësoj që ne mund ta kryejmë këtë rol dhe së bashku me institutet, pra universitetet, së bashku me qendrat dhe akademit e rajonit edhe me Fakultetin Përkatës të Gjeologjisë dhe Institutin Përkatës. Mendoj që është një detyrë sigurisht e rëndësishme, sepse kjo kërkon jo vetëm studimet, por kërkon pastaj edhe njësër aktesh, pra kras ligjit që do bëhet për ndërtimin, duhet shoqëruar dhe me ligjit dhe nën ligje, akte në ligjore, për të detyruar që ndërtimet në Shqipëri, këte tutjet janë gjithmonë të garantuara, pavarësisht çfarë lloj materiale do përdoren apo ku ndërtohet, konform rrezikshmërisë që kanë zonat.